sector de embrollo, no vas a poner la política, pero es que si es real, no vas a dar un día difícil por si se insiste. Crime organizuar es un nivel de difícil por Valentón en lo que es cuadro, es el programa de Shqipëris. Shqipëria vas a dar un cliente, fatkeqësisht, vend prodhimi dhe eksportimi i kanabis afrim. Prodhimi i drogës është një biznes i tindrush për trafikantët, por ka qenë e tillë, shpresoj të jetë ndryshe, edhe për policinë e shtetit, e madje edhe deri në nivelin e ministrave të brendshëm. Unë duhet kujtoj që ka 4 urdhër arreste, por ishte duhet lartë policisë së shtetit, të cilët dyshohen si të përfshirë në trafikun e drogës bashkë me ex-ministrin e Manqin, Senjë Kaniri, që vazhdojnë të jenë akoma të qytetit. Në këtë kuadër, unë do të kisha dhe një sugjerim për organizatorët, por edhe për të gjithë ne. Në të tre, do të ishte e keshme që një ndër aktorët kryesorë